Dua Lipa bën bashkë me vajzën e shkrimtarit të madh Ismail Kaderes. Dua Lipa për te këngës tenton një tjetër fush të artit. Kjo pasi ajo publikoi në rritin social Instagram disa prej librave më të preferuar që kishte lexuar kohëve të fundit. Mes tyre Dua Lipa promovon librin Elegji për Kosovën të Ismail Kaderes, duke ja sugjeruar ato edhe ndjekësve të saj që ta lexojnë, pasi me sa duket libri në fjalë nuk do të jetë vetëm në gjuhën shqipe, por edhe në atë angleze. Nisur nga kjo, Dua ka patur edhe një takim të veçantë së fundmi me të bijën e shkrimtarit Besiana Kadare, e cila shërben edhe si krye diplomate e Shqipërisë në Kombet e Bashkuara. Ajo ka ndarë me ndjekësit e saj në rrjetet sociale disa fotografi ku nuk i ka fshehur emocionet për këtë bashkëpunim me Dua Lipën. E emocionuar për takimin me super yllin vezullues shqiptar Dua Lipa, ajo është majgjepsëse, shkruan ajo në komentin bashkangjitur fotove. Pak muaj më parë, Dua Lipa vendosit marë pjesë promovimin e librit më të fundit të mjeshtrit ambasadorit të letërsisë shqipe në botë, shkrimtarit Ismail Kadare. Dua për ndryshe muaj më parë nisi një iniciativë të re në kuadër të podcastit të saj Service 95, duke promovuar çdo muaj librat për zgjedhur nga ajo si sugjerim për ndjekësit e saj që të lexojnë edhe librat e Ismail Kadares, futen tek të preferuarit e saj.